Ne në reinvesto ofrojmë studimet specializuara në nivel ndërkombëtar, me një staf, me përvoj dhe të përgatitur në universitetet të ndryshme të Evropës. Gjatë studimeve në reinvest kam punuar në zhvillimin e softverit për menaxhimin e bilancit energjetik të Kosovës. Sikurse edhe Amiri, të gjithë diplomorit tani janë të punësuar. Reinvest,